Fituesi I sezonit të dytë të Big Brother BBV, Luiz Ejllit dhe Egla Ceno janë bërë bashkë në festën e organizuar mbrëmjen e djeshme për ish konkurentët e këtij reality show. Në videon që po bën xhiron e rrjetit duket qartë Luizi duke performuar në skenë këngën e tij më të re me Ghetto Gasin. Në një moment artistit I bashkohet Egla, e cila vazhdoi të kërcente duke bërë twerk para këngëtarit. Ndërsa ky I fundit është habitur nga performanca e aktores, kujtojmë që këngëtari Shkodran ishte një ndër personazhet më të komentuara në shtëpinë e BBV, I cili me lojën dhe gallatat e tij bëri për veten një publicist të gjerë, duke u shpallur edhe fituesi I këtij reality show.